Gjendet 200 gram lëndë eksplozive, lloj tritol në ambientet e burgut të sigurisë së lartë në Drenov. Burime policore bën me dije se tritoli ishte mbuluar me dhe, ndërsa dyshohet se lënda eksplozive do të përdorej për një arreatisje të mundshme. Sipas ekspertëve, lënda plasëse ishte montuar me fitil dhe magnet, gati për të shpërthyer. Burime nga policia e qytetit Juglindor kanë bërë të ditur se eksplozivi është gjetur mbrëmjen e djeshme në orën 16:40 gjatë një kontrolli rutinë nga grupi i gatshëm. Ndërkohë që kanë nisur hetimet për të zbuluar se si është futur lënda eksplozive në këtë burg të sigurisë së lartë. I menjëhershëm ka qenë dhe reagimi i drejtorit të burgut të Drenovës, Ulndreaj. Ai ka deklaruar që sasia e lëndës eksplozive ishte vendosur që në datën 23 nëntor. Dyshohet se ky është skenari i radhës për arratisje nga ky burg. 3 muaj më parë, 7 persona me rrezikshmëri të lartë shoqërore arritën të arratisen nga ky burg, arrati e cila zgjati vetëm një javë.